Ne ishim të parët aty ku duhej. Atëherë, vetë një rrugë ndërit është rruga e qëndresës organizimit, rrofë të shtrije shtirimtare Preshevës me dvegjës të Bujanovësit. Kur të tjerët heshtën, ne vepruam. Kur duhej marveshja, ne ishim aty. Për një qeverisje të mirë lokale. Për ndërtimin e një shoqërie të lirë demokratike, për zhvillimin e infrastrukturës dhe përparimin ekonomik të vendit. Për të gjithë këto është LPD, është lideri i saj Yunus Mosliu, i cili nga presidenti i Federatës Universale të Evropës u shpall ambasador i paqes. Ju do të përcaktoni për më të mirët, për më të guximshmit. Shpresojmë dhe ju sigurojmë se me votat që jepni LPD-s duke rrethuar numrin 7, nuk do të zhgënjeheni. Rrethoh 7, ne bëjmë ndryshime ti vendosë.